Në Kosovë, autoritetet dhe organizata vendase dhe ndërkombëtare dënuan sot ashpër sulmin fizik ndaj kryetares së sekretariatit të gruas në lëvizjen vetëvendosje Nazlie Bala. Të mërkurën në mbrëmje, zonja Bala është sulmuar fizikisht nga personat panjohur, pak ditë pasi e patën kërcënuar për shkak të angazhimit të saj në mbrojtje të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Leonat Shehu. Autoritetet vendase ndërkombëtare dhe shoqata të grave dënuan sot ashpër sulmin fizik ndaj kryetares së sekretariatit të gruas në lëvizjen vetëvendosje Nazlie Bala. Sulmi ndodhi të mërkurën në mbrëmje në hyrje të banesës së saj në Prishtinë. Në një komunikat për opinion të lëvizjes vetëvendosje thuhet se ajo është sulmuar fizikisht dhe është kërcënuar me vrasje. Sulmi ndodhi pak ditë pasi që ndaj saj ishte bërë një porosi kërcënuese me tekstin "Mos e mbroj turpin se të pret plumbi". Porosia ishte vënë në derën e banesës së zonjës Bala pak ditë pas paraqitjes së saj publike në mbrojtje të ndryshimeve të ligjit për statusin dhe të drejtat e dëshmorëve, invalidëve, veteranëve, pjesëtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, personave të dhunuar gjatë luftës, viktimave civile të luftës dhe familjeve të tyre. Presidentja e Kosovës Atefete Jahjaga, kryeministri Hashim Thaçi dhe kryetari i parlamentit Jakup Krasniqi e dënuan sulmin, duke cilësuar atë si një akt qyçar dhe goditje ndaj vlerave të shoqërisë së Kosovës që synon të jetë demokratike dhe tolerante. Sulmi u dënua dhe nga ambasada amerikane në Prishtinë, sipas të cilës debati i hapur dhe publik është pjesë përbërëse një demokracie të qëndrueshme që mbron të drejtat e të gjithë qytetarëve pa marrë parasysh gjininë, besimin, orientimin seksual apo përkatësinë etnike. Çdo shtet ka për detyrim të identifikojë mbështetje të përshtatshme për ata që kanë vuajtur si rezultat i luftës, përfshirë mbijetuesit e përdhunimit. Debati hapur dhe i drejtë në parlament dhe në shoqëri është për Kosovën rruga demokratike për caktimit të mënyrës më të mirë për të shërbyer qytetarëve të saj, thuhet në reagimin e ambasadës amerikane. Sulmi u dënua dhe nga rrjeti i grupeve të grave të Kosovës, e cila vlerëson se ky është sulm edhe ndaj përpjekjeve për të mbrojtur dinjitetin e grave të mbijetuara të përdhunuara gjatë luftës. Lëvizja vetëvendosje theksoi sot se e mban përgjegjës pushtetin për këtë sulm. Nën kryetari kësaj lëvizje, Glauko Njufca, tha se gjuha e ashpër e një pjesë të deputetëve të Partisë Demokratike ndaj nismës për trajtimin e grave që ishin viktima të dhunës seksuale gjatë luftës. Pohimet e tilla u kundërshtuan nga deputeti i Partisë Demokratike Shaib Muja. Pavarësisht deklarimeve formale se dënojmë aktin e kërcënimit, ne mbajmë si frymëzues dhe si përgjegjës për këtë që po ndodh kryeministrin dhe këta deputet që i përmendëm. Këto kërcënime dhe aktet dhunshme, kursësi nuk do të na ndalin rrugën tonë për vendosjen e drejtësisë lidhur me gratë, burrat dhe fëmijët e dhunuar gjatë luftës fundit në Kosovë. Lëvizja vetëvendosje e ka humbur kujt, e ka hequr rrugën dhe nuk po gjen metoda si të krijoj identitetin e vet politik. Ne, duke devijuar edhe nga fjalët tona, këto prononcimet tona, duke devijuar edhe konkludimet të cilat ne kërkojmë për këtë kategori shumë sensitive dhe për të cilën kemi plan dhe kemi arsyeshmëri se si të trajtohet. Grupe veprimtare shumë lodhën sot para dyrëve të parlamentit për të kundërshtuar, siç u tha, gjuhën që është përdorur gjatë trajtimit të çështjes së grave që kishin pësuar dhunë gjatë luftës në Kosovë. Protestë që u shëndrua dhe në mbështetje të zonjës Bala. Gjuha seksiste, mendësia patriarkale është përfaq në klasën politike edhe herave tjera. Por kur u bë e padurueshme është tash kur është në pyetje një kategorisë gratë të mbijetueshme të përdhunimeve në Kosovë. Më 14 mars, Parlamenti i Kosovës miratoi mes debatesh të rrepta ndryshimet në ligjin mbi kategoritë e dalë nga lufta që synonin trajtimin e viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.